Banorët e pallatit 181 në Pogradec, që ndodhet pas terminalit të furgonave, ankohen se pallati tyre nuk është rehabilituar si gjithë të tjerët. Ata shprehen se kur u bë rehabilitimi i fasadës, askush nuk vuri dorë tek dritaret e shkallëve, të cilat në ditët me dëbor dhe shi kthehen në problem të madh, pasi uji rrezikon të futet në ambientet e brendshme. Një pjesë e dritareve janë me xhama të thyer dhe në disa të tjera druri i tyre është i kalbur. Banorët thonë gjithashtu se tek pallatet e tjerë që ishin pjesë e projektit të rehabilitimit u vendosën dritare të reja, ndërsa tek pallati 181, ku të gjithë banorët janë taksapagues të rregullt, ata u lan në mëshirë të fatit. Pallati jon këtu u suvatua i pari. U vun dritaret, nga u vun u suvatuan të tjerë të vun dritaret, vetëm këtu nuk është vënë asnjë dritare. Tashi ne bie prishet koha. Ne tërshiu na ju mbrenda më koridor në shkallë. Unë sa e leva atje poshtë koridorin, vete kam lyer, ajo është bërë via peshiu. Ta si këta ankes kemi ne, i paguajmë taksat, si gjithë të tjerët. Na vire ne ato dritaret. Ato janë vend që në kone monizmit. Ato ta si janë kalbur, pela marine. Kujtojmë se rekonstruksioni këti pallati nisin muajin mars të vitit kaluar si pjesë e projektit e rehabilitimit për pallatet e vjetëruar në qytetin e Pogradecit.